Habilajt duhet jenë kushurin dhe mi të rangut, unë e quajt 10, po pas një diskutim aq të largët, sa nuk i kam njohur, as kam pas asnjë marrëdhënie. Ka kushërit të afërt me të cilët s'ke marrëdhënie, ka kushërit të largët me të cilët keni më shumë marrëdhënie. Atëherë, nëse më kishit marrëdhënie ju me Habilajt, pra a ishin Habilajt që kujdeseshin për skafin tuaj personal? Atëherë, nëse a ishin Habilajt që ju prisnin në Vlorë dhe ju ftonin për drekë sa e shkonit si ministër brendshëm? Nëse më pyet çfarë grade marrëdhënie farefisnore kam, është pas një diskutim kushërit 7 apo 8. Nëse më pyet çfarë marrëdhënie kam pasur, unë nuk kam rënë kurrë drekë me ta. Unë nuk kam... Drejtat Zagani thotë sa herë keni mbritur, jeni ulur me Mojsi Habilajin për të drekuar në Vlorë. Nuk e njoh fare. Janë rregull. Unë nuk...